Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump tha se task forca për koronavirusin e shtëpisë së bardhë do të shpërbëhet. Ne po e rikthejmë vendin ton, tha Trump gjatë vizitës që i bëri një fabrike për prodhimin e maskave në Arizonë. Task forca për koronavirusin udhëhiqet nga nën presidenti amerikan Mike Pence. Mike Pence dhe task forca kanë bërë një punë të shkëlqyeshme, por tani do të shohim për një formë tjetër, dhe kjo formë është siguria dhe hapja e ekonomisë. Do të kemi një grup tjetër që do të krijohet ndoshta për këtë çështje, tha Trump. Numri të infektuarve me koronavirus në SBA çdo ditë arrin në 20,000, ndërsa i viktimave e kalon 1,000. Në total, numri të infektuarve atje është mbi 1.2 milion, ndërsa i viktimave mbi 70,000. Zyrtarët shëndetësor paralajmërojnë se virusi mund të përhapet më shumë kur bizneset të fillojnë të rihapen. Sipas kritikëve, Trump po e sakrifikon shëndetin publik të amerikanëve duke këmbgulur në rihapjen e ekonomisë përpara zgjedhjeve presidenciale të nëntorit. Duke folur në Arizonë, Trump tha se demokratët shpresojnë se politika e tij për koronavirusin do të dështojë dhe se ata mund të fitojnë zgjedhjet.